Një vot më shumë kishtë e marë kretari ri i bashkisë, Lejsh, Pjeri Ndreu, nga ato të kandidatit tjere për këtë bashki Eduard Ndocaj, gjithashtu ishtë deputeti ku vendit të Shqipëris. Diferenca e votave ishte godxar konsiderushmen, mos ga bo ishte dikut 11.000 vota, këshu që nuk besoj se do të Ndocaj mund të pretendon dhe që të ndryshon të rezultatin me këtë rinu mërim rrë blersim. Dolin me pa tjetës që koni një big brother elektoral, ja e morën, gjithka doli Në këtë që zë votat u nëmruan dhe njëherë për njëm djetë kutit, ku si pas ndocajt ishën kryer abuzime. Manipulimi pretenduar kështë ndodhur vetëm në 200 votimi, ku përveç votës i kështë e kaluar në dreut, të tjera i kështë në kaluar gapimisht të dorhequrit sa të të bindjes demokratike. Në përfundim të procesit, rezultoj se ishë i ishtë deputet e njohur si ka u e ngushtoj në total me 4 vota diferencen për 12.120 votash me fituesin. Por si pas kryetarit të këqëzës, e gjitha kjo ishte një fars, rezultati pa dies apo keqë përdurimit. O zot, po si nuk një njeri, një antimues, nuk flet, nuk artikulon do të pjanën të shikojnë listat e votuzve. Pretendimin e kanë se ka vota më shumë nga zgjedhës dhe listat si për më njëri. Dhe në fakt, të unë këthejmë shumë vite më parë, jo të këbit bradërit, po të kemi gjeni, mollë e ndalume. Listat e votuzme që nga mollë e ndalume në këtë proces zgjedhërë. Listat e votuese nuk do t'i vjenë në dispozicion nësë partijës demokratike, e as nuk do t'hapen kutit e materialeve zjedhore si që kjoj subjekt kërkon, për e që kosa nuk mori pjesë në zjedhje. Unë mendoj në këndvështrimin tim personal që këto dëna janë të dëna me karakter personal dhe më mbrojën nga ligji për të dëna personale. personal. Neve nuk hapim kuti pa procesan ankimor. Dhe të tila, historikisht në Komisionin Shëndrorë të Zgjedeve, vetëm kur ka kërku prokuroria me vendim gjukate për të sekuestruar të tila materiale, ja vënd dispozicion provorisë. Për brënda 10 ditve në kuadrë të ligjit për të drejtën e informimit, do t'i vje në dispozicion listat e zjedhëzve, pamit filmike në qëndrat e numrimit dhe të dhënat të tjera që gjendën një ashkutive.